Agata. Erati. Calo de un camion. Fjalën ministres, në emër të gjithë shqiptarëve, Lorik,
president, edhe Kajnen, dhe gjithë skuadrën, e falenderojmë për krenarin që i kanë dhënë shqiptarëve sot, për dominimin në fushë dhe për mesazhet shumë të qarta të gjitha vlerave që futbolli si lojë mbart. Faleminderit. Dyshim pritëm me shumë krenari, me emocion të posaçëm. Këta heroj të ditës do të quaj, pa dyshim të vlerave të vërteta të sportit. Mirënjohje për gjithë atë çfarë treguan në stadiumin e Beogradit. Sigurisht një përsi në lojën ato 40 minuta që ishte lojë dhe pa dyshim nga fillimi në fund qytetari, atë që populli shqiptar kërkon të sjellë si një faktor i rëndësishëm i paqes dhe mirëkuptimit. Unë jam mirënjohëse si qytetar në rast par, po pa dyshim si ministri i arsimit dhe sportit për gjitha vlerat që ato përcollën sot, duke u shprehur mirënjohjen e thellë nga zemra, mirënjohjen e thellë të gjithë shqiptarëve sot që kanë gjithë arsyet e botës për të ndier krenar, fal asaj çfarë ky ekip i kuqezive shpalosi sot në stadiumin e Beogradit. Faleminderit po ashtu trajnerit që kam formësuar këtë ekip, një ekip të fortë për sa i përket ndeshjes dhe kompeticionin, por një ekip pa dyshim të fortë edhe për sa i përket gjithë vlerave të tjera të qytetarisë. Faleminderit Lori, faleminderit trajner, faleminderit kryetari i Federatës Shqiptare, presidenti i Federatës Shqiptare. Realisht fakt jam nga mi lodhi e emocionohu nga gjitha të gjaj që ka ndodhë sot. Nuk duke se ka fitu me gjithë mala e që duhet fiton dhe loja e futbolit dhe këtë dëmë futbolit nuk e kemi bërë ne. Ne respektuam gjithë shkat regullave që kërkojnë loja. Pasaj që gjithë të futbolisti ishin atje dhe dashurojnë e shumë dhe për këtë shkuan dhe shkuan përfajsojnë komin në tyre. Por ishin besoj ata që e dhënuan e dëtuan shumë lojën në Beograd. Mirë në kejtë dhe më thënë që nuk arritën të përfundonim 90 minuta në ato kushte, mirë në kejtë që nuk i dhuruan dofta më shumë, sepse këta njerë si ka nasë në aeroport meritajnë shumë shumë se sa kaqë, por në besonë që ka qenë pa mundur për të vazhduar lojën në ato kushte, besoj se e këtë në transmitime televizive. Mi falenderoj zëvendës kryeministrin, gjithë profesorët që ishin tani, kryesisht falenderoj ata që kanë bërë ndërtesë në Beograd, për mbështetjen që kanë dhënë ekipit dhe urëshi të kampionit së tyre, një lojë reale dhe jo lojë në Beograd, e cila sjell pasojë të pamë për pasojë të kryeministrit. Buonasera, mi dispiace che non parlo albanese. Siamo reduci da un'esperienza discretamente traumatica questa sera, una partita che stavamo giocando bene, che è stata sospesa per invasione di campo. Credo che il problema più grosso fosse l'inadeguatezza dell'impianto dove ci siamo esibiti questa sera. Sono entrati i tifosi e hanno creato difficoltà. Fortunatamente abbiamo avuto la collaborazione dei calciatori in campo che hanno capito la gravità della situazione e siamo usciti indenni da una storia che poteva diventare veramente molto triste. Sono felice invece di sentire che fuori i nostri tifosi sono molto contenti e sono orgogliosi che noi teniamo alto il vessillo rosso-nero. Grazie a voi.